E ka, unë më kam rekullu çfarë këndimi ka bo, ndoshta me to, kështu, diçka pi këtyne, s'është që më lënë më lojmë në i farë përshtypje, janë repetitiv. Këta që pin dëgjojmë për momentin. Adelin, ndërkohë i kena edhe fotografi. Fotografit, Adelina dhe Kanë Gimi. dalë një super set i fotove. Qëre besat mirë jemi, qëre sa mirë. Shumë, shumë. Qëre Edhe sa mirë jemi. outfiti Fire. 10-10. Unë e takat 25 cm mu bo sa Gimbo. Se Gimbo nuk e ul pak. Shumë foto Valla o ul, A që- o ul Se çfarë shumë. dyshe. Fantazia. Unë e mezi s'pe pres jarna ne, po jarna ne it's coming, edhe në zemër sezonës, që shta Adelina, këna me pas kangën shumë shpejt. Po shpresoj, po Po shpresoj që do ta shpresojmë edhe kemi na. shumë shpejt. Tu gut edhe na inshallah. Aj, po flajmë ma shumë shtu në ndilën e inshallah del të honën. Tu thonë edhe 3 ditë këna me flejt edhe Kush na ne lën me flajt? Hajt, kallzon ti, kush na lën me s'na lojnë me flajt? Oh, O, zot. zot, Se jo, kisha flajt jo, edhe është une. diçka që kam ju met në vesh. Se tash Po të zbulu që e kena një. Po du pak më nalë të një pjesë që tash është koha e rrjeteve sociale, e ke përjetu këtë tranzicion.